radhate minoriteteve, se sa si përfaqësie minoriteteve pranë qeverisë. Pra në mision të kundërt nga ai për të cilin është i destinuar nga ligji. Gjithashtu, konstatohen mangësi të theksuar në mënyrën e funksionimit dhe që duhen korrigjuar me qëllim që ky komitet të përgjigjet rolit dhe misionit të tij për të qenë realisht përfaqësues i interesave të pakicave kombëtare pranë Këshillit të Ministrave dhe strukturave të tjera qeveritare dhe shtetërore. Nga ana tjetër, në këtë raport përmenden me një ndjeshmëri të theksuar çështje të tjera, si ajo e regjistrimit të përgjithshëm të popullsisë dhe banesës. Cens 2023. Duke pasur parasysh se raporti është miratuar më 6 qershor, por ishte konfidencial deri ditën e djeshme, që në atë kohë vinte në dukje domosdoshmërinë e tre aspekteve themelore në lidhje me censin. Së pari, rekrutimin e regjistruesve nga radhët e pjestarëve të pakicave kombëtare dhe trajnimin e duhur të tyre. Gjë që siç e kemi denoncuar para dy javësh në këtë sallë nuk ka ndodhur, ose ka ndodhur në përjashtime të radhë. E dyta, ndërgjegjësimi i pjestarëve të pakicave kombëtare për rëndësinë e censit dhe pjesëmarrjen në të, gjë që nuk ka ndodhur. Nuk ka pasur asnjë bashkëpunim pavarësisht asociacioneve përfaqësuese të pakicave të ndryshme kombëtare nga ana e instancave. Çdo vërejtje prej tyre është anashkaluar ose është justifikuar. Së treti, kërkonte krijimin e besimit të pjesëtarëve të pakicave kombëtare në procesin e regjistrimit, gjë që, siç e kemi denoncuar në vazhdimësi, nuk ka ndodhur, për shkak të shkeljeve të rënda themelore që cënojnë integritetin e censit 2023 dhe orientojnë atë drejt dështimit të plot si ato të mëparshmet për sa i përket regjistrimit të gjuhës anëtare, përkatësisë etnike dhe besimit fetar në vendin tonë. Nga ana tjetër, theksohet në raport se mundësitë e përfaqësimit politik të pjesëtarëve të pakicave kombëtare janë të kufizuar. E kemi theksuar prej kohësh se ne nuk mund të bëjmë përjashtimin nga gjitha vendet e tjera të rajonit. Dëshiroj ta theksojmë me këtë rast edhe një herë. Jemi në fazat përfundimtare, nëse do të ndodhë të reformës zgjedhore, duhet edhe në vendin ton të përcaktohen vende të paracaktuara për pjestarët e pakicave kombëtare për të garantuar përfaqësimin e tyre. Jemi vendi i vetëm në Ballkanin Perëndimor që nuk aplikojmë një praktikë të tillë dhe për jetoj nuk garantojmë të drejtën elementare të përfaqësimit të pakicave kombëtare në organin ton legislativ dhe për jetoj atë ekzekutiv dhe kështu me radhë. Nga ana tjetër, raporti thekson me forcë se duhet që të merren dhe të hartohen politika efikase mbrojtës, sidomos për pakicën kombëtare greke, me qëllim që politikat e zhvillimit të mos u cënojnë atyre kapacitetet për kultivimin e kulturës dhe të trashëgimisë së tyre, të mos u cënojnë atyre të drejtën e pronës, të mos u kufizojnë atyre mundësitë e pjesëmarrjes në zhvillimin ekonomik. Dhe duke mos i çuar kësisoj në largimin e tyre nga trevat e tyre. Një fenomen që kemi denoncuar në vazhdimësi, sidomos me politikat e qeverisë dhe personalisht të kryeministrit, i cili prej vitesh ka si qëllim strategjik
të politikave të ti, rëmbimin e pronës nga pronarët e ligjshëm, sidomos në brigjet e jonit dhe vendosjen e tyre në përmjet trukesh juridike dhe administrative në favor të interesave të ti klienteliste. Nga ana tjetër, raporti i kushton një vëmendje më vete, edhe reformës territoriale administrative të vitit 2014 dhe konstaton se jo ajo ka cënuar të drejta të pjestarëve të pakicave kombëtare. Qeveria duhet të ulet me pjestarët e pakicave kombëtare, të konsultohet dhe të ndërmarrë të gjitha aktet e nevojshme legislative dhe ekzekutive me qëllim që të vihen në vend këto padrejtësi dhe të rehabilitohen mangësit e vërejtura. Dhe dëshiroj që ta përfundoj me një aspekt që ka të bëj me opinionin publik. Thekson raporti se duhet të miren masa kundër gjuhës së urejtjes dhe krimit të urejtjes ndaj pjestarëve të pakicave kombëtare. Ju lutem ktheuni pak në kohë dhe kujtoni terminologjinë e përdorur nga kryeministri Edi Rama kundër kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Himarës Fredi Beleri. A pati ndonjë reagim në lidhje për atë gjuhë urejtjeje? A pati në lidhje me atë fenomen të pa precedent reagim nga opinioni publik, nga mediat, nga politika, me përjashtim të rasteve të kufizuara? Shikoni çfarë po ndodh në vazhdimsi gjatë gjithë periudhës që zhvillohet censi 2023. Në të gjitha mediat, pa përjashtim, për paragjykimet, stereotipet që kultivohen dhe përcillen në opinionin publik në lidhje me zhvillimin e censit dhe të drejtat e pjestarëve të pakicave kombëtare për vet identifikimin e tyre. Dhe së fundi, dëshiroj që të përmend edhe për para jush atë që vëre Komiteti Këshillimor i Këshillit të Europës. Se raporti vitit 2018 as nuk u postua në ndonjë sajt interneti shtetëror, as u përkthye nga gjuha në gjuhën shqipe, as organizua ndonjë tryezë rumbullakët nga qeveria me përfaqësuesit e pakicave kombëtare. Uroj që raporti i pestë të mos ketë të njëjtin fat. Si konkluzion, të dëshiroja që në emër të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, por edhe në emër të shumë asociacioneve përfaqësuesve të pakicave kombëtare në vendin tonë, të theksoj se është momenti që të çlirojmë mentalitetin ton nga sloganet dhe mentalitetet e fanarit ndriçues në Evropë dhe në botë që janë të rënjosura në politikat e qeverisë sonë dhe të kryeministrit. Dhe të ridimensionojmë të gjitha politikat në lidhje me të drejtat e pjestarve të pakicave kombëtare. When in Rome do as Romans do. Kur je në Europë, do të sillesh si Europian. Do të respektosh si që respekton Gjermania, Franca, Italia, Greqia, Portugalia dhe të gjitha vendet me radhë të drejtat e të gjithë qytetarve pa përjashtim. Është momenti të reflektojmë. Askush nuk mund dhe nuk do të mbyll sytë për para realitetit ton të respektimit të drejtave të pakicave kombëtare, i cili lë shumë për të dëshiruar, krahasuar me vendet e rajonit, aq më tepër me të drejtën dhe praktikat më të mira të aplikuara në Bashkimin Evropian. Ju faleminderit. Po.